Alan Derrit, First and foremost, I have to say së that through pari, the do të saddened doja tragedy që thoja which që Serbia është e keqardhur për tragjedinë që goditi Shqipërinë në nëntorin e vitit kaluar, por në ditën kohë do doja të them që jemi të lumtur e krenarë që jemi përkrah Shqipërisë në këto momente të vështira nevoje. Pas tërmetit tragjik, Serbia reagoi menjëherë për të mbështetur miqtë e partnerët tanë në Shqipëri. Dërguam së paku 13 ekspertë e ekipit tonë të kërkim shpëtimit për të punuar krah për krah me partnerët e rajonit, gjithashtu dhe ata të bashkimit evropian. Po kështu, dhoma serbe e tregtis, sektor biznesi nisi një fushat për të mbledhur fonde dhe të mira apo përësia, barna, materiale ndërtimi, gjithashtu dhe mbështetje financiare. Qeveria serbe vendosi të japë 2 milion euro grant për Shqiprin sot dhe do të mbetem e të gatshëm të mbështetje më të Shqiprin në përpjekjet e saj për indirektimit. Ju lutem, pranojeni këtë grant nga Serbia si shenjë miqësisë së mbështetjes sonë kur partnerët tanë janë në nevojë, si dhe një angazhim kundrejtës ardhmes tonë të përbashkët.